Zbulohet dhurata marramendëse që Jeff Bezos i dhuroi partneres në dasmën e shekullit. Jeff Bezos i ka dhuruar të fejuarës së tij, Lauren Sanchez, një gjerdan me vlerë nga 3 deri në 5 milion dollar në dasmën e tyre në Itali. Burimi i brendshëm tregoi për Page Six për bizhuteritë miliona dollarëshe. Është një gjerdan me diamant që rrethon qafën e saj me një gur të madh në mes dhe vath të përshtatshëm me të. Sipas tij, po përflitet se Sanchez do t'i vesh gurët vezullues gjatë ceremonisë në Venecia. Bezos i propozoi Sanchezit në 2023-shin me një unazë fejese që ekspertët e vlerësuan me rreth 20 karat, me çmim afërsisht 2.5 milion dollar. "Nuk do të mund ta humbisni këtë gjerdan elegant me diamant, sepse është pothuajse aq i madh sa superjati i Jeff Bezos. Lauren është e lumtur për gjerdanin dhe vathët e rinj verbues, të cilët e çojnë koleksionin e saj tashmë mbreslënës në një tjetër nivel", tha burimi.